Do flasim pikërisht për këtë. Geron Gamberi, ekspert i çështjeve ndërkombëtare, është me mua për të diskutuar për sfidat me të cilat përballet Europa përpara këtyre zgjedhjeve. Mirë se erdhët. Mirësgjeta, faleminderit për ftesën. Të gjithë duan Giorgia Melonin ta kenë në krahun e tyre. Mund të fitojë zgjedhjet në Itali. Kjo në fakt situatë lidhet me peshën që po merr djatha ekstreme në zgjedhjet e ardhshme për Parlamentin Evropian, edhe faktin që një pjesë e partive të djatha ekstreme ose populiste qeverisin sot një pjesë për vendeve të bashkimit Europian, dhe natyrisht duke pasur parasysh që Parlamenti Europian do të jetë ai që të ketë rolin në zgjedhjen e ekzekutivit të bashkimit Europian, siç është rasti presidentit të Komisionit Europian dhe strukturave të tjera, atëherë natyrisht edhe partitë e tjera po përgatisin për alianca paraelektorale që në mënyrë që mos përballen me surpriza pas zgjedhjeve parlamentare europiane që do mbahen nga 6 deri në 9 qershor. Ekstremistët, duke dhe situata i favorizon disi, ajo çfarë po ndodh në Ukrainë, rritja e çmimeve, emigracioni, mos përballimi me të, por mund të reflektohet deri te kutia e votimit? Po natyrisht situata e ndërlikuara ndërkombëtare apo ajo që quhet një lloj pasigurie gjeopolitike që mbizotron sot në të gjithë botën dhe veçanërisht në Europë, janë një shtrat pjellor për lindjen e partive populiste, qoftë këto me karakter të majt apo të djathtë. Në këtë rast Evropa po përballet me rigjallërimin e këtyre partive, të cilat po marrin edhe një peshë të caktuar elektorale brenda vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Mos harrojmë që një pjesë të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sot kemi në qeveri apo në koalicion parti të kësaj natyre, dhe vetvetiu kjo do reflektohet edhe në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, sepse zgjedhjet për Parlamentin Evropian zhvillohen në të 27 vendet anëtare dhe elektorati atje reagon mbi bazën e një agjende dhe një perceptimi që ka për situatën dhe jo si thua për vizionin dhe filozofinë e Bashkimit Evropian.